Pas më shumë se 15 vitesh, Shkodra pritet që të ketë një skem të re qarkullimi, e ku për herë të parë do të shihet alternativa aplikimit të parkingeve me pagesë në disa akse të qytetit të Shkodrës. Qytetarët janë të ndarë në disa qëndrime sa i përket vendosjes së një pagese për parkimin e mjeteve. Disa e quajnë të nevojshme, pasi mund të vendoste më shumë rregull në qytet, duke shërbyer si indicie për të mos dalë me makina, por në këmbë. Ndan botën paguhet dhe do të paguhet edhe këtu. Por çmimet do të jenë krejt në Evropën. Po ashtu të mosdoshme. Si di nuk duket edhe shumë e keqe, pasi qytetit tonë nuk janë një shtiri kaq të madh sa të gjithë njerëzit të dalin me makina. Pra kë mund të jetë një gatshmim për ata në mënyrë që të braktisin sa më shumë makine dhe në qytet që të ketë një lëvizje sa më të rrjedhshme të dalim bicikleta ose në kamb. Mendoj në qoftë se kjo pagesë do të përmirësoj shërbimin, pse jo? Tham do të ishte mirë që gjithçka, se taksat e gjithë këto rrisin mirëqenien e qetësisë, pastërtisë, rregullsisë, kështu që është e mirë që çdo vendim që merret është i pa duhet zbatohet. Sa më shumë qendrime makinash mund të kenë, pagesa duhet bërë, sa të do të pastrohet, do të rregullohet. Por ka edhe nga ata të cilët e quajnë skandaloze për ekonominë tonë, teksa shprehen se qytetarët duhet të kenë përfitimet e hapësirave publike. Këtë shëf si punë skandalit, më thamë drejtën e shpirët, ma. Ne me zërë promoj makinen, edhe me vëgullë dhe parkingon. Kja është e qytetarëve, qytetarët kanë drejt me këzu uzufrutet publike si janë rrugën e malle. Në qovë se bashkia o institucionet për kase arrinë me bërë parking të nëndheshëm, ku mund të rrinë makinat? Të kortë janë. Se gjithkush do pagujnë, se edhe unë për makinë teme paguj. Ashtë kretë për mu, është këtë absurde. Sot, në gjendin ekonomike që gjithë nësot, është këtë absurde. Bashkia ka kontraktuar një firmë private për kryerjen e studimit, ku në dispozicion janë vend 3 milion lekë të reja. Gjetjet e studimit bashkë me propozimet do t'i kalojnë këshillit bashkiak, ku do të vendoset nëse Shkodra do t'i bashkohet qyteteve të tjera që aplikojnë parkimet me pagesë. Shkodra përballet me mungesë të parkimeve dhe rrugëve të dedikuara për bicikletat, ndërsa numri i automjeteve që qarkullojnë në rrugë shtohet vit pas viti.